Në muajnë prill të këti viti, nisën punimet për një pjesë të re të shëtitores në zonën e Volgës në Durrës. Vazhdimi i investimit në këtë zonë mjaftë të frekuentuar pritej që t'i jepte gjallëri kësaj pjese të rëndësishme të qytetit, sipas informacionit të shpërndarë në muajnë prill dhe më pas pasqyruar në tabelën shoqëruese që shoqëroi punimet, ato priteshin të përfundonin në muajnë qeshor, por duke se asgjë s'ka shkuar siç parashikohej, një mjet i lënë dhe haruar në zonë është i vetmi dëshmitar se aty është një kantier ndërtimi. Asnjë punë nuk shihet që të bëhet në teren, asnjë punonjës apo mjet në lëvizje nuk duket në horizont. Pamje tregojnë se punimet ja lënë në mes. Dhe si të mos mjaftonte kjo, nga tabela informuese e punimeve është fshirë afati i muaj qeshor që ish parashikuar për fundimi tyre. Nuk dihet nëse subjekti që ka marrë përsipër të krye punimet apo bashkia Durrës që është zhvilluesi dhe projektuesi këtij projekti kanë vendosur të heqin kohën e përfundimit të punimeve. Po, ndërsa afati tashmë nuk dihet, ajo që vlerësohet me sy të lirë është se duket ende i largët.